Shqiptarët vijojnë të kenë dëshirë të punojnë jashtë dhe të braktisin këtë vend ku nuk kanë të ardhme të mirë ekonomike. Shumë të rinë të reja në Shqipëri dëshirojnë të largohen nga vendi për shkaqe si papunësia dhe ekonomia e dobët. Shumë zgjedhin të rrezikojnë jetën me gomone në shije të ftohtë, vetëm të ikin nga Shqipëria, e cila çdo ditë më shumë bëhet më e shtrenjtë krahasuar me rrogën që ka një person. Ndërkohë Forbes ka publikuar të dhëna që tregojnë se qytetarët shqiptar janë me sytë jashtë vendit dhe po janë mbathin çdo ditë. Ata përbëjnë diasporën e tretë më të madhe në botë me rreth 30% të lindurve në vend, të cilët tashmë jeton jashtë kufive të saj, shkruan Euroaktiv. Shqipëria është e treta me rreth 1.2 milion emigrant, një numër që e vendos vendin mbi Sirinë, Moldavinë dhe Armenien. Para Shqipërisë janë Bosnia dhe Hercegovina, me 34% të qytetarëve që tani jetojnë jashtë vendit, dhe Guajana me 36.4%.